aty ku luftohet për jetë a vdekje. Aty ku shëndeti është në plan të parë, ku nga bukuria hynë me mend e del pa mend. Përputhje, dashuri, pasion dhe pyrek me djath. Ue, një spital, një qëndrim, një kom. Nejse, spital me standarde europiane, euroatlantike dhe mbi të gjitha. Një biznes privat ku paraja është gjysma e shëndetit. Bëhu gati, po vjen anë fund. Falni. Së shpejti në Koavizion seriali më i ri Spitalix. Mos e lemetik.